Shiko vëllezër, kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sa është mohu alayhi salatu wassalam. Ebu Bekër Sidiku për ta jetën a konë gatshëm me dhanë, njani u konë jetën e ka, a konë të dhanë, ta vraje. Që që ndu bë këtë di njerëzit? Po ky s'e di që jo pejgamber ky. Apo, edhe për Zotin për shembull, sa njeri fol për Allahun si me fol për o, për babën e vet ai fol me ma respekt sa për Allahun xhele xhelaluhu. Për fenë islame fol, apo ma ma, ma pak, domthon tonacion madhrimi se sa kur fol për shembull, me ba me fol për shembull, koletën me ia marr atina, a e çon shtëpinë pesh. Apo veturën me ja gërvish pak. E dini, njerëz hajnë qytet, mitën do hangër qytet. Pse? Se derën ja kam shumë ma shumë. Keni pa njerëz, mshele derën taman, ai namazi ik, s'ka lidhje namazi ik. Dera duhet të kanë vend. Këtë sena të ki pa dikush, telefoni vallahi me ja qit pi qëtu qëtu. Kiamet bëhet. Kjo vëllezër pse? Se ki kujton se që kjo kimet. Kimeta që kjo të të qëtu. Dera në të ne mshel. Kur ta çel, çele kadale, me edep e kur. Ai pse fol për Allahun, për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me me pa edepin më të madh. Kjo është mesela pse? E kjo pse ndodh vëllezër? Pse ndodh? Sepse nuk ja din kadrin.